Zoti Kryeministër, një vit më parë ju keni deklaruar se nëse I bllokonin sigur vetëm 3 ditë pagesat për inseneratorin e Tiranës, atëherë gjithë po themi qyteti do të mbytej nga mbetjet. Ndërkohë që në vitin 2023 qeveria, sipas asaj që deklaron kryebashkiaku Erion Veliaj, edhe në të gjitha komunikimet shkresore që ka pasur, I ka bllokuar pagesat dhe për vitin 2024 nuk keni planifikuar në buxhet as një fond në transfertën e pakushtëzuar që jepni bashkisë për këtë projekt. Pyetja e parë është pse ka ndodhur le të themi ky bllokim I fondeve nga ana e qeverisë për Bashkinë e Tiranës për inseneratorin. Pyetja e dytë është disa ditë më parë ju keni dhënë diku te 400.000 euro të tjera për programin e këshillimit kombëtar dyshin, nëse mund ta quajmë kështu. Pse harxhoni para për t'i pyetur shqiptarët kur në fund ju vendosni vetë? I referohem këtu çështjes Ballkanit hapur, kur 59% e qytetarëve sipas rezultateve kishin kërkuar vimin e kësaj nisme, por ju e mbyllët. Dhe pyetja e tretë është, në vitin 2021 ju keni emëruar në krye të Agjencisë së Donacioneve Ilir Beqaj, I cili në atë kohë ka qenë në nënhetim për çështjen e sterilizimit. I pyetur për këtë çështje ju shpreheshit në atë kohë, po citoj, ai nuk është I akuzuar sot që flasim, ka një hetim për të, e dyta ai është një njerëz që e vlerësoi për aftësinë e tij dhe është në gjendje ta drejtojë këtë agjenci që ne kemi krijuar. Së fundmi, prokuroria e posaçme po heton ish-ministrin, përveç se ka një mas ndaj tij për tashmë për çështjen e sterilizimit, po e heton ish-ministrin për korrupsion, fshehje pasurish përmes një rrjeti kompanish në bashkëpunim me një prej varësve të tij në këtë institucion. Në këtë rast, a keni ju përgjegjësi që I keni besuar një post të rëndësishëm një njeriu I cili ishte në nënhetim dhe kishte hesape të hapura me drejtësinë? Faleminderit. Nuk. Jo. Ka dalë ndonjë rregull I ri që nuk mund ta mbaj mikrofonin? Duke filluar nga fundi, Ilir Beqa në sekondën që u vu në një akuzë iku nga detyra, që t'jemi të qartë. Ilir Beqa, në sekondën që u vu në akuzë, ta dorëheqjen, që t'jemi shumë të qartë. Dhe u hap me njerë procesi për zëvendësimin, ka I proces për zëvendësimin. Dhe nuk është krye negociator. Është koordinator ishte koordinator I ndihmës në një institucion që për ta bërë qartë për publikun nuk menaxhon fonde të Bashkimit Evropian, nuk menaxhon fonde të asnjë donatori, që t'jemi shumë të qartë për këtë. Është një zyrë koordinimi në funksion të qeverisë shqiptare dhe një urë komunikimi me të gjithë donatorët për të gjitha proceset e akordimit të fondeve të huaja, të cilat nuk kalojnë fare nga kjo zyrë, por kalojnë pastaj tek të gjithë entitetet e tjera që I disponojnë dhe pastaj kryejnë procedurat e tyre, që t'jemi shumë të qartë për këtë. Kështu që zhurma e bërë për në thonjza zhvatje fondesh të BE-s është një gënjeshtër, sepse zyra nuk menaxhon fondet BE-s. Nuk merr fonde, nuk I kalojnë fonde as nga BE-ja dhe nga asnjë institucion tjetër që financon ose nga asnjë palë tjetër në bazë të marrëdhënieve dhe të marrëveshjeve bilaterale me shtetet tjera. Kjo do të jetë shumë e qartë. Pastaj, për sa I përket çështjes në fjalë, çështja në fjalë është çështje që s'ka fare lidhje me punën e qeverisë
dhe timen ka lidhje me punën e organeve drejtësisë, është puna tyre, si gjithmonë, e kam thënë, e përsëris, juve përsërisni pyetje që për mua janë pyetje që nuk duhet fare të i adresohen qeverisë, unë ju përsëris përgjigjen që është e njëjta. Është punë e drejtësisë, vazhdoj drejtësia, fakti që dikush merret në tim nuk është pro faj, ka një dyshim, hetohet, fakti që akuzohet nuk është pro faj, është akuzë, shkon gjykat, gjykata ka një shkallë, ka dy shkallë, janë procese drejtësisë, çdo koment për këto është i tepërt sipas meje. E dyta, për sa i përket Ballkanit hapur, kjo sot po e marr vesh që unë pas kam mbyllur Ballkanin e hapur se nuk më rezulton që unë të kem bërë në një mbyllje, madje unë kam shpjeguar që Ballkani i hapur nuk hapet dhe nuk mbyllet me një çelës nga një person apo nga një rapal. Unë nuk kam thënë asnjëherë që kam mbyllur Ballkanin e hapur se është dhe si shprehje qesharake. Unë kam thënë diçka krejt tjetër, që është në një kontekst të caktuar dhe shprehimisht kam thënë që e ka kryer misionin e vet në atë kontekst, por që nisma në vetvete është një nisëm që është si nisma të tjera dhe që nuk hapet dhe nuk mbyllet nga unë, kjo nuk ka asnjë diskutim dhe patjetër që nëse për shembull panairi i verave në Beograd është një nga produktet e asaj nisme, ai u zhvillua para pak javësh dhe morën pjesë prodhues nga Shqipëria dhe nga gjithë Europa dhe madje disa prodhues shqiptarë morën dhe medaljare në panajër. Kështu që ajo nisëm vazhdon që t'jemi shumë të qartë ne. Dhe Shqipëria as nuk e ka mbyllur, se nuk e mbyll dot një palë, po e përsëris prap, dhe as nuk ka thënë ndonjëherë, të paktën jo me gojën time, apo me gojën tonë, me gojën tuaj po mund ta ketë thënë, se tani po e marr vesh, që është, po, sigurisht që është, sepse Shqipja është e thjeshtë, por kur nuk dëgjon dhe vetëm flet, atëherë edhe nuk kupton gjërat e thjeshta dhe asnjë më fal, se gjithmonë nuk duhet të jetë rastësi që në çdo konferencë shtypi i vetmi problem që krijohet nga ty dhe krijohet për të njëjtën arsye. Unë të dëgjoj me shumë vëmendje, bëre të gjitha pyetjet që deshe, tani nuk e cakton ti se si përgjigjem unë dhe as kohën e përgjigjes time. Do durosh deri kur të mbaroj përgjigja ime dhe nuk do ndërhysh kur unë jam duke folur. Të lutem shumë, sepse kjo është mungesë etike. Është mos mirësjellje. Është edukat. Unë ja përgjigjen që dëshiroj, si që ju bëni pyetjen që dëshironi apo jo. Dhe përsa i përket pastaj citimeve të gabuara, këtu pastaj unë mund kërkoja një certifikat si viktima numër 1 e citimeve të gabuara, po se kërkoj këtë gjë fare. Ndërsa përsa i përket temës së shumë dëshiruar dhe të shumë përsëritur të incineratorëve, unë nuk kam asnjë përgjigje. Fare, zero, se nuk merrem më me këtë, pasi unë nuk jam as drejtori i komunales, nuk jam as llogaritari i sasive të plerave, nuk jam as
personi fare që duhet kënaq nevojën e disave për të vazhduar të mbajnë kokën brenda mplera. Unë i kam thënë që kam pas për të thënë dhe i them prap, 1000 herë t'i kthehesha atij procesi, 1000 herë do të bëja atë që kam bërë. Dhe 1000 herë do ta përsëris që fal atyre proceseve sot kemi 3 qytete që ishin i pari në prag të kolapsit, si ishte Tirana, i dyti në nëren e kancerit, si ishte Elbasani, dhe i treti në prag të kolapsit, si ishte Fieri, që janë qytetet pastër dhe të sigurt. Dhe jo vetëm Tirana, por edhe Durrësi sot, edhe të tjera bashki rreth e rrotull përfitojnë nga ky proces. Kështu që kjo është ajo që unë kam dashur dhe kjo është ajo që ka ndodhur. Pastaj është e njëjta gjë si në çdo gjë tjetër. Nëse ka brenda këtyre proceseve individ të cilët janë munduar apo kanë përfituar nga ato procese, me ta merret drejtësia. Pikë. Është shumë e thjeshtë.